Një dolli për 1035 fluturime që ka bërë Fatosi. Fatosi është bosi i Shkodrës, që na jep gjumë të rehatshëm të gjithëve ne, se bën dyshek Kaza Flex. Pse u thon ti? Sa të kena mundësi nëpërmjet shëndetit, me gëzu atë që kena bën. Me gëzu familjen, botën ta eksplorojmë. Është e rëndësishme leku? Leku është i rëndësishëm se pa te nuk mund është me lviz, por nuk është më i rëndësishëm se sa me ditë me e trajtu. Tani, ti je një biznesmen që ke punu fort. Mund na japësh një filozofi jete? Jeta është punë edhe shije. Pra, duke punu fort, duke pas mundësin për me gëzu edhe familjen, edhe vetin, kam kuptu që jeta duhet të shijohet. Më shumë duhet shiju apo duhet punu? Duhet punu për me shiju. Sa e rëndësishme është familja në një biznes, ruajtja e një familje? 99.99. Pra, një familje e shëndetshme çon në një biznes të mirë, ë? Vetëm garanci. Garanci. Për me ecë para. Hajde gëzuar për familjet e mira. Gëzime, miq. Gëzime, gëzime. Faleminderit. Gëzuar. Gëzuar.